Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Si ta trajtoni këtë sëmundje mjaft të përhapur në vendin ton, vetëm duke përdorur uthullën e mollës? Sipas një studimi të publikuar në revistat shkencore, përdorimi i uthullës së mollës vjen me shumë përfitime shëndetësore, të cilat duket se janë lënë në hije nga maska dhe recetat e bukurisë që kanë në përbazë këtë eliksir. Mineralet dhe vitaminat e gjendura në uthullën e mollës nuk janë të mira vetëm për flokët dhe lëkurën, pasi vetit kuruese të këtij lëngu magjik janë gjithashtu të shumta. Një nga sëmundjet që mund të parandaloni dhe të trajtoni me uthullën e mollës është edhe diabeti tipi 2. Ekspertët kanë dalë në përfundim se pirja e një përzierje 1:2 me uthullë molle dhe ujë përpara vaktit të drekës ul nivelin e lartë të sheqerit në gjak me të paktën 6% dhe e mban atë brenda normave. Uthulla e mollës është e pasur me vitaminën E, vitaminën A dhe minerale si magnezi, hekuri, kalciumi e të tjera, dhe gjithashtu si e përfitime shumë të rëndësishme. Ajo ndihmon për të dobësuar. Nëse po përpiqeni të humbisni disa kile, është koha të nisni të përdorni uthullën e mollës. Shtutimet kanë treguar se ky lëng të mbështesin e ngopjes dhe ul gjithashtu indeksin e glicemisë nga ushqimet dhe shumë karbohidrate. Mund t'ju ndihmoj të ndjeni të ngopur duke paksuar lëshimin e glukozës të enët e gjakut. A i përmirëson edhe tretjen. Pektinat e uthulla e mollës ndihmon tretjen e ushqimeve. Idhni pak uthull molle në salata kur keni probleme me tretjen. Gjithashtu mund t'ju ndihmoj për të rritur edhe energjinë. Uthulla e mollës rrit gjithashtu nivelin e energjisë. Nëse doni të shmangni kafeinën gjatë punës, shtoni vetëm pak uthull molle në një gotë me ujë për të fituar energji dhe për të qenë në formë. Do të rris imunitetin. Duke shtuar kaq shumë vitamina dhe minerale të shëndetshme te sistemi imunitar, ju e bëni më të fortë atë që përballojnë sëmundje të ndryshme. Nëse nuk ndiheni mirë, konsumoni një lëng të ngrohtë me uthull molle, kanell, limon dhe mjalt për të përmirësuar shëndetin tuaj. Shija dhe aroma e uthullës së mollës mund të përmbajë një faktor pengues për përfitimet e vlerave të këtij produkti. Por pavarësisht aromës dhe shijes, uthulla e mollës përshkruhet si burim i rinisë së përjetshme. Studimet të ndryshme të cilave referohemi konfirmojnë se pirja çdo ditë e këtij lëngu sjell shumë të mira në trup dhe në organizëm. Uthulla e mollës ka një përmbajtje të lartë të acidit, ndaj mund të shkaktojë digërsira në zonën e fytit. Për pasojë ajo nuk rekomanduhet të pije direkt nga shishja. Ekspertët thonë se uthulla e mollës duhet të rritur në një filxhan me ujë. Ata sugjerojnë në tretjen një deri në dy lugë gjethe me uthull molle në një filxhan me ujë. Por çfarë ndodh në organizëm nëse pini çdo ditë uthull molle? Do të keni më pak probleme me stomakun. Uthulla e pafiltruar e mollës është e pasur me fibër që e mbron stomakun. Përveç tretjes dhe problemeve të paksuara me stomakun, uthulla do të shërbejë edhe si laksativ, duke zgjidhur çështjet si konstipacioni. Uthulla e mollës ndihmon në rikthimin e ekuilibrave të pashit, veçanërisht në lëkurë dhe në flokë. Ju mund të aplikoni atë në lëkurë dhe në flokë çdo mëngjes dhe në mbrëmje duke tretur në ujë për të marrë efekte më të mira të mundshme. Do trajtojë edhe infeksionet. Myku dhe infeksionet janë rrezik i vazhdueshëm për organizmin dhe shpesh del jashtë kontrollit. Uthulla e mollës përbën një kurë shumë të mirë kundër mykut dhe prek zona të ndryshme të trupit. Mund të trajtojë edhe sheqerin e gjakut. Studimet kanë treguar se konsumimi i uthullës së mollës ndihmon ngadalësimin e tretjes dhe karbohidrateve të thjeshta. Kësaj trupi arrin të rregulloj nivelin e sheqerit në gjak. Disa studime kanë zbuluar se konsumimi i uthullës para gjumit ndihmon uljen e sheqerit në gjak, efekt që zgjat deri të nesërmë. Gjithashtu do të keni më pak toksina. Uthulla e pafiltruar e mollës ndihmon në detoksifikimin e mëlçisë. Mjafton të tresni një lugë gjethe me uthull molle në një gotë me ujë të madhe dhe gjithashtu ta pini atë rregullisht. Do ju ndihmoj për të rënë nga pesha. Uthulla e mollës rrit ndjesinë e ngopjes, sidomos nëse pihet gjatë një vakti të pasur me karbohidrate. Ekspertët thonë se konsumimi ditor i uthullës së mollës ndihmon në pagësimin e depozitave dhjamore dhe në rënje nga pesha. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Aftësia e uthullës së mollës për të ndihmuar në mbajtje normale të sheqerit në gjak është nga përfitimet më të studiuara të uthullës së mollës. Në një studim, konsumimi uthullës u gjet që ul nivelin e sheqerit në gjak me një mesatare prej 31% pasi të hahet buka e bardhë. Në mënyrë të gjashme, një studim mbi kafshë tregoi se dhënia e minjve 10 pikë me marrjen e uthullës së mollës për 4 javë u zbulua se zvogëlonte ndjeshëm edhe nivelet e sheqerit në gjak. Uthulla e mollës gjithashtu mund të rrisë ndjeshmërinë ndaj insulinës. Insulina është hormoni përgjegjës për transportimin e sheqerave nga gjaku dhe indet ku mund të përdoren si lëndë djegëse. Mbajtja e niveleve të larta të insulinës mund të shkaktojë rezistencë ndaj insulinës, e cila zvogëlon efektivitetin e saj dhe çon sheqer më të lartë në gjak dhe në diabet. Disa studime tregojnë se gëlltitja e uthullës ndihmon në përmirësimin e ndjeshëm të insulinës deri në 34% dhe atë të diabetit tipi 2 ose rezistencës ndaj insulinës. Për të trajtuar nivelet e sheqerit në gjak të qëndrueshëm, ju propozojmë të holloni një lukë të vogël uthullmolle në një gotë me ujë dhe ta pini atë para ngrënies. Për më tepër sigurohuni që të moderoni marrjen e karbohidrateve, të rrisni konsumimin e ushqimeve me fibra dhe proteina dhe të bëni shumë aktivitete të rregullta fizike për të ulur nivelin e sheqerit në gjak edhe më shumë. Uthulla e mollës ka qenë në qendër të vëmendjes kohët e fundit me gurësit të fitnessit dhe ekspertët të shëndetit natyral, njësojnë duke komanduar një dietë me uthullmolle për të ndihmuar në humbjen e shpejtë të kilogramëve të padurueshme. Por a është mirë uthulla e mollës për humbjen e peshës dhe sa peshë mund të humbisni duke pirë uthullmolle? Ekziston një bollok i ulëntimeve që konfirmojnë përfitimet e uthullës së mollës për humbjen e peshës. Në një studim, konsumimi vetëm 2 lukë gjethet në ditë me uthullmolle gjatë 12 javë rezultoi në gati 3 kg humbje peshe pas një modifikim tjetër në dietë ose mënyrë jetese. Studimet tregojnë se uthulla e mollës gjithashtu mund të rrisë ngopjen, e cila mund të ndihmojë në zvogëlimin e marrjes së ushqimit dhe rritjen e humbjes së peshës. Në fakt, një studim tregoi se pirja uthullës së mollës në të vërtetë ul marrjen totale të kalorive deri në 275 kalori gjatë një dite. Është e rëndësishme që uthulla e mollës ndihmon edhe në uljen e kolesterolit. Është një substancë e gjetshme në yndyrë e cila mund të trajtojë fare lehtë edhe problemin tuaj të kolesterolit, duke bërë atë që të ngushtohet dhe të ngurtësohet. Kolesteroli i lartë i gjakut vjen në tëndosje zemrën, duke detyruar atë të punojë më shumë për të shtyrë gjakun në të gjithë trupin. Uthulla e mollës mund të promovojë shëndetin e zemrës, duke ndihmuar në mbajtjen e niveleve të kolesterolit të ulta. Një studim mbi kafshët i jashtë Iranit tregoi plotësisht se uthulla e mollës ka aftësi për të ulur kolesterolin e keq. Uthulla e mollës nuk ndikon vetëm në shëndetin tuaj të brendshëm, është treguar gjithashtu se trajton akne dhe zvogëlon shenja. Disa shtama të bakterieve shpesh kontribuojnë në zhvillimin e puçrave. Uthulla është e njohur për vetitë e saj antibakteriale dhe është treguar efektshme kundër shumë llojeve të bakterieve të dëmshme. Uthulla e mollës gjithashtu përmban përbërës specifik si acidi acetik, acidi laktik, acidi skunik dhe acidi citrik. Të gjitha këto janë tregues për frenimin dhe rritjen e llojeve specifike të bakterieve përgjegjëse për shkaktimin e puçrave. Këto përbërës të dobishme mund të zvogëlojnë edhe shenjat. Një studim i publikuar së fundmi tregoi se trajtimi shenjave të puçrave me acid laktik për 3 muaj çon në përmirësim të strukturës, pigmentin dhe pamjen e lëkurës të trajtuar, dhe dhe një ndriçim të plagëve. Shtimi disa ushqimeve probiotike në dietën tuaj, përdorimi maskave dhe tonerëve shërues në mbajtjen e lëkurës tuaj të lagur, janë disa ilaçe të tjera efektive për të larguar puçrat në kushte shtëpie. Uthulla e mollës përfitohet nga nivelet e proteinës së gjakut, duke ndihmuar në mbajtjen e zemrës tuaj të shëndetshme dhe të fortë. Një studim mbi kafshët në Japoni tregoi të dhënat se uthulla e mollës rezulton në uljen e niveleve të presionit të gjakut dhe ndihmon në përmirësimin e shëndetshëm të organizmit.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.